Njëra nga zonat ku Hamas kreu sulmet nda Izraelit, ushtarët e këtij shteti po i mbledhin trupat e bashkombësve të tyre të vrarë. Bashkë me këta, në Kfaraza, llogaritën se gjithsej 900 veta pësuan me vdekje nga operacionet e befasishme të grupit radikal palestinez që kontrollon Gazën, të cilin shumë vende konsiderojnë si organizim terrorist. Viktimat nuk patën fatin, sikur këta civil, të cilët u shpëtuan nga policia në fshatin Niram, ku u infiltruan tinëz militantët e Hamasit. Zariz, zariz! Sirenat e sulmeve vazhdojnë friksojnë izraelitët edhe pas 4 ditë ngjarjes rënd. Anise, forcat e sigurisë thonë se kanë gjithçka në kontroll. Kjo gjendje paniku u vret edhe në rrugët boshtë të Jeruzalemit të martën. Frikë të theksuar përjetuan mëngjesin e kësaj dite edhe banorët e qytetit jugor të Izraelit. Hamasi u dërgoi një ultimatum atyre që deri në orën 17 të largohen nga shtëpitë e tyre me paralajmërimin që nëse nuk veprojmë kështu do të përballen me sulma raketore. Vuajtje, çmim të rënd për atë që ndodhi në Izrael, po përjetojnë edhe civilët palestinez. Bombardimet e pandërprerat të ushtrisë po marrin jetë të shumta, derisa spitalet po vlojnë nga të lënduarit rënd. Tani po bëhet një masakër e vërtet kundër civilve të pafajshëm në zonën e Sabrës. Ka 10 viktima dhe ambulancat dhe automjetet civile ende po i evakuojnë viktimat nga kjo shtëpi që ishte direkt në shënjestër. Të martën, numri viktimave në Gaza arriti në 750 persona, më shumë se 4000 të tjerë thuhet se janë lënduar rënd e letë.